një shenjë tjetër të një antari të shëndetshëm që ndau Beni me ne, që thotë që një antar i shëndetshëm, një kishe të shëndetshme është ai që gjithmonë rritet në hirin dhe në njohjen e Zotit tonë. Kemi nevojë të rritemi. Dhe disa nga shenjat e rritjes, siç ndau Beni me ne, janë prulësia, dashuria për Zotin dhe për të tjerët, leximi i Biblës dhe gjëra të tilla. Sot do të shikojmë një aspekt tjetër shumë të rëndësishëm për një besimtar, një aspekt që duhet të jetë patjetër pjesë e jetës sonë, nëse ne pretendojmë të jemi antarë të shëndetshëm të kishës. Lutja, pra, siç e shikoni aty, një antar i shëndetshëm, një kishë është një person që është një luftëtar në lutje. Dhe do të shikojmë se pse është quajtur luftëtar. Lutja, sikurse shikojmë në Bibël, është një armë që Perëndia i jep besimtarit. Është një armë e fuqishme. Duket sikur është armë pasive, sepse ne nuk veprojmë, por thjesht i lutemi Perëndis, por e kundërta është. Në fakt është një armë shumë aktive dhe shumë e fuqishme në betejën tonë të përditshme. Betejën me mëkatin, me mishin, dhe lutja ndihmon në çdo situatë, në çfarëdo lloj rrethane. Lutja arrin shumë. Dhe lutja sjell bekim në jetët e gjithë atyre që e përdorin rregullisht, që ushtrojnë veten rregullisht. Është shumë e rëndësishme pra lutja në jetën tonë. E megjithatë ne të gjithë jemi dëshmitar që shpeshherë ne dështojmë të lutemi pa pushim, ne dështojmë të jemi këmbgulës në lutje. Shpeshherë kemi vështirësi kur lutemi. Nuk është e lehtë. Thjesht kur mendon kështu lutja duket sikur është e thjeshtë, sepse ti thjesht do të qëndrosh aty, do të lutesh, por nuk është e lehtë. Kërkon këmbgulje. Është e vështirë, shpeshherë nuk sjell gëzim në jetën tonë. Duket sikur shpeshherë lutjet tona nuk marrin përgjigje, të paktën nuk marrin përgjigjen që ne duam, ne presim, kemi një pritshmëri dhe presim që Zotit përgjigjet ashtu siç ne e kërkojmë, siç ne dëshirojmë. Por megjithse ka vështirësi, megjithse ka këto probleme, përsëri lutja është pjesë, do të jetë pjesë e domosdoshme jonë. Sjell shumë bekim. Perëndia na nxit në fjalën e tij që ne të lutemi pa pushim, të lutemi me këmbgulje dhe të kërkojmë. Do të shikojmë se si mund t'i kapërcejmë këto vështirësi gjatë predikimit, shpresojmë, është një temë shumë e madhe, shumë e gjerë në Bibël, nuk është se do të prekim gjitha aspektet e lutjes, por do të përqendrohemi edhe në gjëra konkrete se si të vazhdojmë të këmbgulim në lutje, se si mund të jemi luftëtar në lutje dhe si mund të jemi bekim për veten tonë dhe për të tjerët, sepse lutja sjell shumë bekim. Së pari le të shikojmë se çfarë është lutja sipas Biblës. Do të shikojmë katër aspekte të lutjes, ka edhe më shumë, por katër aspekte për ta përmbledhur. Katër aspekte të lutjes, se si duhet të jenë lutjet, lutjet tona sipas Biblës. Aspekti i parë që shikojmë në Bibël është që lutja është adhurim, është për lëvdim. Kur vim në lutje, ne duhet kemi këtë në mendjen tonë që po vim të adhurojmë Perëndin, po vim të përlëvdojmë Zotin tonë. Kur dishepujt e Jezusit i kërkuan Jezusit i mësonte se si të luteshin, këtë e shikojmë tek Mateo dhe tek Luka, Jezusi i mësoi ata të luteshin në këtë formë. Tek Mateo 6, fillimi i lutjes, vargu 9 dhe fundi i lutjes, sikur se Jezusi mësoi, ishte adhurim dhe përlëvdim. Fillon me Perëndin. Jezusi i tha atyre, kur të lutuni, lutuni kështu. Aty ynë që jene qejt, u shenjtëroft emri yt. Fillon me adhurim në Perëndis, me Atin. Dhe lutja përfundon përsëri po me Atin. Jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia për jetë. Amen. Është adhurim. Kur vim në prezencën e Perëndis, pra, kur vim në lutje, duhet filloj me adhurim. Kur Isaia pati mundësin që të shikonte pra Perëndi në qelë, Zoti ju shfaq Isaias, në një moment të vështirë të kombit i Izraelit, kishte vdekur një mbret që kishte sunduar për 50 vjetë dhe ata nuk kishin njohur, po thuj se gjithë brezin kishin njohur mbret tjetër përveç sa atit që vdiq, Uziau, dhe
Isaia në vitin kur vdiq ky mbret pa mbretin, pa Zotin. Dhe ajo që pa Isaia në qell, sikurse ai përshkruan, sikurse shkruan në librin e tij tek Isaia kapitulli 6 thotë që Isaia thotë që ai pa kerubinët që qëndronin para fronit të Perëndis dhe që thotë Isaia thërrisnin, nuk pushonin ditën e natë duke thënë i shenjt, i shenjt, i shenjt është Zoti i ushtrive. Tër toka është plot me lavdinë e tij. Pra kerubinët në qell përlëvdojnë Perëndin ditën e natë, nuk pushojnë ditën e natë duke thirrur i shenjt, i shenjt, i shenjt është Zoti. Po kështu, edhe apostulli Gjon, që shkroi librin e fundit të Biblës, zbulesën, Gjoni, i cili u rrëmbyen në qell nga Zoti, pa një skenë atje në qell, dhe Gjoni tek zbulesa e përshkruan te skenë tek zbulesa 4, kapitull 4, vargje 8 dhe 11, Gjoni shkruan kështu. Tek zbulesa, pra Gjoni 4, kapitull vargu 8 dhe 11. Ja çfarë pa Gjoni në qell. Edhe të katër qenit e gjalla kishin se cila nga 6 krah për qark, dhe për brënda ishin plot me sy, dhe nuk pushojnë kur, as dit, as nat, duke thënë, i shenjt, i shenjt, i shenjt, është Zoti Perëndi i plot fuqishmi që ishte, që është dhe që do të vi. Sa herë që qenit e gjalla i japin lavdi, nder dhe falenderim, ati që ri ulur mbi fron, ati që ronë në shekuj të shekujve, të 24 pleqt, bien përmbys për para ati që rrimbi fron dhe adhurojnë ato që jeton në shekuj të shekujve dhe i hedhin kurorat e tyre për para fronit duke thënë, ti e i denjë o Zotë të marrësh lavdin, nderimin dhe fuqin, sepse ti i kryove të gjitha gjërat dhe në përmjet vullnetit tëndë, egzistojnë dhe u kryuan. Këto skena në qelë, si nga Isaia, ashtu dhe nga Gjoni, nuk flasin drejt për lutjen, por flasin kur një person ndodhet në prezencën e Perëndis. Dhe ne, kur lutemi, ne vim në prezencën e Perëndis, në prezencën e Atit, dhe lutja jonë duhet të jetë me adhurim, me përlëvdim ndaj Perëndis. Ashtu si kurse kerubinët adhurojnë Perëndin, dhe ne në qiell do të adhurojmë Zotin natë e ditë, ata nuk pushojnë ditë e natë duke thirur i shenjt, i shenjt, i shenjt, është Zotin. Kështu dhe lutjet tona duhet ta kenë këtë element patjetër, adhurim dhe përlëvdim. Lutja duhet filloj me Perëndin. Një aspekt tjetër i lutjes, kur vim në lutje, është edhe falenderimi. Ne, se cili për nesh, nëse shikojmë me vëmendje jetën tonë, kemi shumë gjëra për ta falenderuar Perëndin. Kemi shumë gjëra për cilët duhet jemi mirë njohës. Aj shumë sa ka bërë Perëndia për ne. Dhe duhet jemi falenderues. Sigurisht ne vim në lutje me kërkesa për të kërkuar. Por do të shikojmë se kemi shumë më tepër se sa nuk kemi. Shpeshherë ne fokusohemi tek gjërat që nuk kemi apo gjërat që dëshirojmë. Por duhet fokusohemi tek gjërat që kemi. Le të mendojmë sa shumë Perëndia na ka bekuar. Le të shikojmë rrotullën e tij. Le të mendojmë shpëtimin që ai na ka dhënë, falas, tërësisht falas nga hiri i tij. E pa merituar. Nuk e meritojmë shpëtimin, askush nuk e meriton, askush nuk mund t'i thotë Perëndis që unë bëra këtë gjë dhe meritoj. Perëndia bëri tërësisht falas nga hiri i tij. Le të jemi falendërues, mirënjohës. Le të mos jemi ankues. Sigurisht që mungojnë shumë gjëra, sigurisht që duam të kemi më shumë, por Perëndia na ka dhënë ai sa ne kemi nevojë dhe duhet të fokusohemi tek falënderimi. Kur falenderojmë, edhe qëndrimi i zemrës sonë ndryshon. Ndryshon çdo gjë dhe lëshohen dhe shumë ato barrat, ato ankthet bien, sepse nëse fokusohemi tek gjërat që nuk kemi, patjetër që ndryhemi në ankth, më mungon kjo gjë ose kam këtë problem, kam këtë gjë, por duhet të falenderojmë Perëndin. Sepse Perëndia është i denjë për falënderim, për të falendëruar. Apostulli Paul tek e para e Thesalonikasve, 1:5, 16 dhe 18 u shkruan kishës në Thesalonik, në Selanik. Jini gjithmonë të gëzuar, lutuni pa pushim, pra vinëre, lutuni pa pushim, për çdo gjë falenderoni, sepse i tillë është vullneti i Perëndis në Krishtin Jezus për ju.
Pra, për çdo gjë falenderoni, thot apostulli Paul. Ky është vullneti i Perëndis për ne, që të jemi falendërues në lutje dhe në gjithçka. Por sidomos kur vim në lutje, mos të harrojmë. Pra, të adhurojmë Perëndin, të falenderojmë Perëndin. Një aspekt tjetër i lutjes sipas Biblës është edhe rrëfimi. Kur vim në lutje, ne duhet të rrëfejmë mëkatet tona. Ne shikojmë në Bibël njerëz të mëdhej të lutjes që u lutën dhe rrëfenin mëkatet e tyre përpara Perëndis. Shembulli më klasik është ai Davidit, që ka shkruar një psalm të tërë. Psalmi 51 është një psalm rrëfimi mbi mëkatet e tij. Në psalmin 51 Davidi shkruan: mbasi kishte mëkatuar pra me Bathshebën, një mëkat shumë i rëndë. Jo vetëm që kreu tradhti bashkëtorë, por kreu dhe vrasje, pra, si tu është kulmin e mëkateve, nëse ne mendojmë, dikush ka mëkatuar dhe Davidi rrëfeu për para Zotit, mëkatin e ti dhe tha, ki më shirë për mua o Perëndi, si pas mirësisë sate, për dhe mëshurinë e madhe që ke, fshijë të ligat që kam bërë, më pastro tërësisht nga paudhësia ime, dhe më pastro nga mëkati im, sepse i pranoj, thot Davidi, pranoj të ligat që kam bërë dhe mëkati im më rri gjithnjë për para. Kam mëkatuar kundër teje, vetëm kundër teje dhe kam bërë atë që është e keqe për sytë tu, me qëllim që ti të njësh i drejt kur flet dhe i ndershëm kur gjykon. Kur rrëfejmë mëkatet për para Perëndis, ne nuk është se po i tregojmë Zotit diçka të re ose diçka që Zoti nuk e din. Perëndia di gjithçka, ai është sovran. Por kur rrëfejmë mëkatet, ne pranojmë mëkatet përpara Zotit dhe ne bijem dakord sipas standardit të Perëndis në lidhje me mëkatet tona. Le të mbajmë mend këtë. Nuk është se po i tregojmë Zotit një sekret ose një diçka që ai nuk e dinte, por ne po themi që pranojmë mëkatet, po Zot, kemi mëkatuar, kemi shkelur tërë ligjin tënd. Dhe rrëfimi i mëkateve duhet shoqërohet edhe me kërkesën për falje. Sikur se Davidi kërkon, sikur se edhe ta grambleci, kur u lut në tempull bashkë me farizeun, këtë e shikojmë tek Luka 18:13, ta grambleci kur u lut, tha kështu: kurse ta grambleci rrinte larg dhe asnjë guxonte ti çonte syt drejt qellit. Është një histori që e tregon Jezusi, ja tregonte dishepujt e tij dhe farizeve, dhe ja çfarë thotë për ta grambblesin. Rrinte larg, pra nuk ngrinte sy drejt qellit, por rrihte krahërorin e tij duke thënë: "O Perëndi, ji i mëshirshëm ndaj mua mëkatarit." Pranon mëkatin përpara Zotit dhe kërkon falje. Edhe ne kur rrëfejmë mëkatet duhet kërkojmë falje. Në shkrim gjejmë dhe shumë shembuj të tjerë të rrëfimit të mëkateve. Por të përmendur është edhe lutja e Danielit. Dhe Danieli rrëfen mëkatin e popullit të tij përpara Perëndis. Tek Danieli 9:5-6 shkruhet. Pra Danieli 9:5-6. Danieli po lutet përpara Perëndis dhe thot kështu: ne kemi mëkatuar dhe kemi vepruar në mënyrë të çoroditur. Kemi qenë të këqij dhe u rebeluam, duke u larguar nga urdhërimet e tua dhe nga dekretet e tua. Rrëfim specifik. U larguar nga urdhërimet e tua dhe dekretet e tua. Nuk kemi dëgjuar profetët shërbëtorët e tu, që u kanë folur në emrin tënd mbretërve tanë, krerëve tanë, etërve tanë dhe tërë popullit të vendit. Nuk kemi dëgjuar profetët tanë. Zoti u dërgoi gjithmonë njerëz për t'i paralajmëruar, por ata nuk e dëgjuan. U rebeluan, shkelën urdhërimet. Dhe tani populli i Zotit, kur Danieli lutet, bën të lutje, ndodhet në mërgim, ndodhet në robëri, ndodhet në një gjendje të mjeruar, sikur se thot Bibla, sikur se lexojmë. Dhe Danieli në lutjen e tij rrëfen këtë mëkat. Rrëfen mëkatin e popullit, ndërhyn për ta tek Perëndia. Kështu duhet të jetë dhe lutja jonë. Ne rrëfem edhe mëkatet tona, duhet lutemi edhe për vendin ton, duke rrëfyer shkeljet që ne si popull gjithë kemi bërë. Nëse nuk ndërhyjnë njerëzit e Perëndis tek Perëndia, kush do të ndërhyjë për vendin ton? Rrëfimi i mëkateve
hap rrugën edhe për të parashtruar kërkesat tona, nevojat tona. Tek Psalmi 66:18. Davidi shkruan: Po të kishte ruajtur të keqen në zemrën time, Zoti nuk do të më kishte dëgjuar. Duhet ta tregojmë, duhet ta nxjerrim të keqen nga zemra jonë, duhet ta rrëfejmë përpara Perëndisë. Përndryshe Zoti nuk do të dëgjojë lutjet tona. Do jenë si lutjet e farizeut, do jenë lutje vetë për lëvduse, lutje që janë përqendruar tek arritjet tona, tek gjërat që ne kemi bërë, lutje krenare që Zoti nuk do të dëgjojë. Që Zoti të na dëgjojë, që ne të jemi efektiv në lutje. Duhet të rrëfejmë mëkatet. Tek një psalm tjetër, këtu Davidi thotë që e nxjerr të keqen pra nga zemra. Tek një psalm tjetër, tek psalmi 119:11 kemi një thirrje tjetër se çfarë duhet ruajmë në zemrën tonë. Duhet nxjerrim të keqen, por psalmisti tek psalmi 119:11 thotë: "E kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time, që të mos mëkatoj kundër teje." Nuk duhet ruajmë mëkatet në zemrën tonë, duhet rrëfejmë mëkatet, por duhet ruajmë fjalën e Zotit në zemrën tonë, që të mos mëkatojmë kundër Perëndisë. Pra të largojmë të keqen nga zemra. Por kjo nuk do të thotë zemra asnjëherë nuk do të mbes bosh, diçka do të jetë aty dhe duhet të jetë fjala e Zotit në zemrën tonë. Duhet të ruajmë fjalën e Perëndisë me kujdes, që të mos mëkatojmë kundër Perëndisë, që dimë se si të veprojmë në çdo situatë. Pra, rrëfimi është shumë i rëndësishëm. Adhurim, vim pra me adhurim, me përlëvdim, në lutje, me falënderim, me rrëfim. Por kemi edhe kërkesat. Aspekti 4 janë kërkesat, apo ndërmjetësimi, apo ndërhyrja për të tjerët. Lutja nga vetë për kufizimi, do thot të kërkosh, ti lutesh tjerët. Të kërkosh për vetë dhe për tjerët. Për një gjë, du t'jemi të qartë, që lutja nuk është si një qelës magjik, që po bëra këtë doj lutje, Perëndia do t'a përcoj, apo mos mendojmë që lutja është si ajo lampa magjike, lampa magjike e famshme Aladini që po që do të plotësohen dëshirat tona apo si ai pulti që ne e shtypim pultin për të ndryshuar kanalet, lutja nuk funksionon në këtë mënyrë. Por lutja do të jetë pjesë përbërëse e jetës sonë. Jo se Perëndia është i varur nga lutjet tona. Jo se ai pret që ne të lutemi që ai të veprojë. Nuk funksionon në këtë formë. Perëndia është sovran, Perëndia sundon mbi gjithçka. Dhe ai nuk është i varur nga ne, është e kundërta. Ne jemi të varur nga Perëndia. Perëndia në sovranitetin e tij na fton, na bën thirrje që ne të lutemi, që ai të veprojë. Por jo se ai varet nga lutjet tona. Jo se lutjet tona janë diçka magjike që do të detyrojnë Perëndin të veprojë, sepse ne jemi lutur. Është një urdhërim për shkak të hirit të Perëndisë. Dhe ai na bën bashkëpjesëtar në planin e tij. Do ta shikojmë në këtë mënyrë, si një privileg që Perëndia na jep. Na thot lutuni dhe ai do të përgjigjet. Dhe në fjalën e tij ai na bën thirrje që të lutemi me çdo lloj lutje. Dhe përgjërimi në frymën thot, duke ndenjur zgjuar për këtë me çdo këmbgulje për të gjithë shenjtorët. Ne të gjithë kur vim në lutje, duhet kemi listat tona. Duhet lutemi specifikisht. Do të kemi kërkesa specifike për atonat. Do të jemi këmbgulës dhe të palodhur. Të sjellim çdo gjë përpara Perëndisë. Çdo gjë që na shqetëson. Të dorëzojmë shqetësimet tona duke i rrëfyer, duke i treguar Perëndisë. Sepse vetë Perëndia na nxit në fjalën e tij që ta bëjmë një gjë të tillë. Kjo pjesë pra që do të ndaj me ju është marrë më shumë nga ky libër që ne supozohet, ju kemi bërë thirrje gjatë gjithë verës që duhet ta lexojmë të gjithë si kishë, çfarë është antari i shëndetshëm i kishës. Dhe këtu është një kapitull që flet për lutjen. Shpresoj që e keni lexuar ose po e lexoni këtë libër, është një libër shumë i mrekullueshëm që na tregon se si të lutemi. Sepse ne shpeshherë nuk dimë se si të lutemi. Por Perëndia në fjalën e tij tek Romakët 8:26-27 thotë kështu. Kështu pra, edhe fryma na ndihmon në dobësitë tona. Sepse ne nuk dim çfarë të kërkojmë në lutjet tona, sikur se duhet. Nuk dim pra të kërkojmë sikur se duhet, sikur sipas vullnetit të Perëndisë. Shpeshherë kërkesat tona janë sipas mishit, sipas dëshirave tona. Por ne duhet lutemi sipas vullnetit të Perëndisë. Por thot aty vet fryma ndërhyn
për ne me pëshërtima të patregueshme. Pra fryma e Perëndis ndërhyn për ne. Na mëson se si të lutemi. Dhe ai që heton zemrat, e di cila është mendja e frymës, sepse ai ndërhyn për shejtorët sipas Perëndis. Prandaj është e rëndësishme që ne të lutemi në frymë. Lutja e kontrolluar në frymë nga fryma është lutja sipas vullnetit të Perëndis. Pra, e tillë duhet të jetë lutja jonë. Me kërkesa specifike dhe në frymë. Perëndia do të na drejtojë, do të na tregojë se si të lutemi. Dhe kemi një premtim tek e para e Gjonit 5:14-15. Gjoni shkruan kështu. Kjo është siguria që kemi përpara ti. Nëse kërkojmë diçka sipas vullnetit të ti, ai na e plotson. Dhe nëse dim se ai na e plotson të gjitha ato që kërkojmë, ne dim se i kemi ato që i kemi kërkuar atij, që i kërkuam atij. Pra, do të mësojmë të lutemi sipas vullnetit të Perëndis. Fryma e Shenjtë na drejton një gjë të tillë. Duke pasur fjalën e Perëndis, ne do dim edhe se cili është vullneti i Perëndis. Në këtë mënyrë gjejmë vullnetin e Zotit duke mësuar nga fjala e tij. Pra, le të sjellim kërkesat specifike, le të lutemi për çfarë do të gjë që na shqetëson. Problemet se cili i di shumë mirë. Problemet tona. Por do të ndërhyjmë edhe për të tjerët. Një kërkesë tjetër që lexojmë nga ky libër është të lutemi për punëtorë dhe barinj. Tek Mateu 9:36-38, Jezusi u thot dishepëve të tij, duke parë turmat, kishte dhe mëshuri për to, sepse ishin të lodhur dhe të shpërndarë si dele pa bari. Atëherë ai u tha dishepëve të vet, e korra është me të vërtetë madhe, por punëtorë janë pak. Lutuni pra Zotit të korrave të dërgoj punëtorë në të korrat e tij. Nëse ne duam që të shikojmë më shumë njerëz që të kthehen tek Perëndia, nëse ne duam të shikojmë që Ungjilli të përhapet edhe më shumë, ne duhet i lutemi Perëndis që dërgoj punëtorë në të korrat e tij. Gjatë gjithë verës ju kemi njoftuar dhe Gence njoftoi pak më parë që ne shpresojmë ose dëshirojmë që të shikojmë kisha të tjera të mbjellura nga kisha jonë në qytetin tonë. Ne duhet i lutemi Zotit që dërgoj njerëz të devotshëm për të punuar në të korrat e Perëndis. Le të jemi këmbgulës specifikisht për këtë gjë. Sepse vetë Jezusi i nxit dishepët e tij që të lutën për punëtor, të lutën Zotit të korrave që dërgoj punëtor. Një lutje tjetër specifike është të lutemi për shenjtorë, të lutemi për njëri tjetrin. Shpeshherë kemi theksuar që ne kemi nevojë për njëri tjetrin. Dhe një aspekt se si ne mund të ndihmojmë njëri tjetrin është edhe me lutje, me ndërhyrje tek Perëndia për njëri tjetrin. Ne si drejtues kishe, por shpeshherë kemi bërë thirrje që të mbajmë listën e gjithë antarëve të kishës për të lutur specifikisht, duke parë se cilin në atë listë. Dhe ne lutemi rregullisht në këtë gjë. Në mënyrë që mos harrojmë asnjë në atë listë, që të lutemi të gjithë për secilin. Vazhdimisht do të ketë shumë bekim për kishën tonë nëse ne e praktikojmë këtë gjë vazhdimisht, duke u lutur për njëri tjetrin specifikisht. Është shumë e rëndësishme kjo gjë. Ashtu sikur se Genci e përmendi pak më parë dhe u lut për Ralfin dhe Anulën, disa ditë më parë shumë prej nesh kanë marrë një email nga Ralfi dhe Anula dhe ata si shumica prej nesh e din, po ka një pjesë që nuk e din, ata janë misionar nga kisha jonë që janë në Kurdistan, në Irak, janë në një zonë relativisht të sigurt, le të themi, por në emailin e fundit që Ralfi shkruante thoshte që në një moment ajo ushtria e ISIS, ajo ushtria e shtetit të veçpallur islamik, kishte qenë rreth 20 kilometra larg qytetit të tyre. Mund ta imagjinoni këtë? 20 kilometra larg, më pak se ndosha një orë udhtim, ndodhet një band kusarësh, vrasësh, përdhunuesish, gjakatar që presin koka, pra që shpërhapin tmerr, terror. Dhe sa rëndësishme është që ne ti mbajmë ata në lutje. Të lutemi prapër ata që ndodhen në frontin e parë të luftës, është shumë e rëndësishme. Është e nevojshme, është e domosdoshme. Të ndërhyjmë për ta. Të marrim pjesë bashkë me ta në atë betejë. Është një betejë konkrete, betejë fizike që shikohet me sy fizik. Dhe kjo është edhe një nga bukuritë e lutjes apo një nga ato
gjërat e mrekullueshme që ka lutja. Lutja ka përcen gjeografin. Nuk e pengon gjeografia. Ne ndoshta nuk jemi atje fizikisht, por me lutjet tona jemi bashkë me ta duke luftuar. Bashkë me ta. Lutja ka përcen gjeografin, lutja ka përcen dhe kohën. Lutja nuk është e kufizuar as nga ana gjeografike, as nga koha. Ky ilustrim nga jeta e këtyre misionarëve, nga kisha jonë pra që janë atje në Irak, na tregon, jep një ilustrim shumë të mirë dhe të jetës sonë të krishterë. Me të vërtet që këta ndodhen përballë një rreziku real fizik, që shihet me sy. Por, të gjithë krishterët, të gjithë ne, kudo që jemi, jemi në vijën e parë të frontit përsa i përket rrezikut shpirtëror, rrezikut frymëror. Lufta frymërore është edhe më e ashpër sesa kjo luftë fizike që zhvillohet atje. Është edhe më e rrezikshme. Forcat e errësirës janë kudo, thuhet në Bibël. Por Perëndia i pengon të veprojnë. Pak herë shkrimi, si thua, hapat e perden për të parë se ç'ndodh matan. Shumë pak. Këtë shikojmë tek Danieli, shikojmë dhe tek zbulesa, por sa herë që shkrimi hapat e perden, Biblia na tregon se çfarë ndodh më tan, për te asaj bote që ne nuk e shikojmë me sytë tan fizik. Shikojmë një betejë të ashpër ndërmjet engjëve dhe demonëve. Tek Danieli, libri i Danielit, shikojmë se çfarë lufte bëhet ndërmjet engjëve dhe demonëve, saqë një engjël ishte penguar nga djalli apo nga një demon që mos shkonde tek Danieli për 3 javë e pengoi. Ishte arritur ta pengonte. Ndërsa tek zbulesa hapja është pak më specifike. Tek zbulesa përshkruhet se çfarë do të ndodhë në ditët e fundit në tokë. Zbulesa thotë që vetë ferri do të derdhet në tokë. Demonët nuk do të pengohen më, ato do të vërshojnë në tokë. Demonët që bota i quan alien, i ka vënë një emër alien, në Bibël flitet specifikisht, ata do të vërshojnë në botë për të sjellë tmerr, terror, kaos, luftra. Lufta jonë është frymërore, është pak a shumë si ajo luftë që po zhvillohet tani në Irak dhe Siri, si ajo luftë fizike, ndoshta edhe më e vështirë. Prandaj kërkohet lutje pa pushim. Prandaj kërkohet ndërhyrje. Prandaj kërkohet mbështetje për njëri tjetrin. Të jemi krah për njëri tjetrin me lutje. Le të jemi të tillë pra, luftëtar në lutje pa pushim. Biblia na thot që të lutemi prapë për njëri tjetrin specifikisht. Kemi edhe nevoja të tjera. Mund të kemi probleme shëndetësore, probleme të ndryshme, probleme marrëdhënie me njëri tjetrin në familje. Problemet janë me arsimin ndoshta, me punësimin apo gjëra të tjera. Duhet të lutemi, duhet të sillim çdo gjë përpara Perëndisë dhe të ndihmojmë njëri tjetrin me lutje. Një kërkesë tjetër që na bën Bibla është që të lutemi për autoritetet. Për ata që janë në drejtim. Tek e para e Timoteut 2:1 dhe 4, apostulli Pali shkruan Timoteut: "Të bëj thirrje pra para së gjithash që të bëhen përgjërime, lutje, ndërhyrje dhe falënderime për të gjithë njerëzit." Për të gjithë njerëzit, pra të bëhen lutje, ndërhyrje, përgjërime. Për mbretërit, pra drejtuesit, për gjithë ata që janë në pushtet, që të mund të shkojmë një jetë të qetë dhe të paqet me çdo perëndishmëri dhe nder. Sepse kjo është e mirë dhe e pëlqyer përpara Perëndisë, shpëtimtarit ton, i cili dëshiron që të gjithë njerëzit të shpëtohen dhe të arrijnë njohjen së të vërtetës. Njerëzit shumë herë janë të zhgënjur nga drejtuesit, sepse shikojnë gabime të rënda që bëjnë drejtuesit, por thirrja jonë nuk është që të gjykojmë ata, ata do të japin llogari përpara Zotit. Për çfarë kanë bërë gabim apo për çfarë nuk bën si duhet. Thirrja jonë është që të lutemi për ta, që janë në pushtet. Dhe kur themi në pushtet, në sistemin që kemi ne pushtet, quhet CIA që drejton dhe ata që janë opozit, të dy palët janë pushtet, të dy palët kanë ndikim të madh në jetën tonë dhe ne duhet të lutemi për gjithë njerëzit pra që janë në pushtet, që Perëndia i ka vendosur në atë pozicion. Dhe gjithashtu, me që jemi këtu ka autoritetet, thirrje për gjithë ne është që të lutemi edhe për drejtuesit në kishë. Pra lutje specifike. Lutje tjetër specifike sipas shkrimit është që të lutemi për ata që ju përndjekin dhe ju keq trajtojnë. Tek Mateu 5:44, Jezusi thotë: "Por unë po ju them,
Duani armiq tuaj, bekoni ata që ju mallkojnë, u bëni të mirë atyre që ju urrejnë, dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë dhe ju përndjekin. Duhet lutemi dhe për njerëzit që na keq trajtojnë. Bëjeni të mirë atyre. Sepse kështu, thuhet në një vend tjetër, grumbullojmë thëngjitë ndezur mbi kokat e tyre. Lutje tjetër specifike lutuni për paqen në Jeruzalem. Thuhet tek Psalmi 122:6. Lutuni për paqen e Jeruzalemit. Let begatohen ata që të duan. Luftra ka kudo, mund të lutemi për paqen në Jeruzalem, mund të lutemi për paqe anë ban botës, një konflikt tjetër që po përhapet kohë të fundit në Ukrainë, Ukrainë me Rusi, shumë jetë njerëzish kanë humbur dhe po humbasin dita ditës. Është rëndësishme që ne të lutemi për çdo konflikt që dëgjojmë, dhe ka konflikte të tjera të tmerrshme në Nigeri apo në Sudan apo në vende të tjera. Lajmet janë të mbushura pra me këto gjëra, le të lutemi për paqe. Dhe mbi të gjitha le të lutemi për shpëtimin e njerëzve, që lajmi i mirë të arrijë atyre njerëzve atje, që të shpëtohen sa më shumë njerëz. Lutja nuk është e lehtë. Është e vështirë, është një detyrë e vështirë. Dhe ka shumë gjëra që na pengojnë për lutjen, në lutje. Për shembull, do të përmend disa gjëra. Pengesa kryesore e lutjes është mëkati. Mëkati pengon lutjen tonë. Duhet ta rrëfejmë mëkatin. Shumë prej nesh mund të thonë që nuk kemi shumë kohë për të lutur, sepse duhet bëjmë puna të ndryshme. Të tjerë, ne mund të themi pra që mund të themi fare mirë që Zoti i di nevojat e mia, Zoti i di problemet që unë kam, ai nuk ka nevojë që unë t'ja them ati, këto, ai tashmë i di dhe po të doja ai mund t'i plotësoj nevojat tona. Është vërtet që Zoti i di nevojat tona, ai di më shumë të tepër se ne ç'dim për veten tonë. Por, në fjalën e tij ai na bën thirrje që ne të lutemi. Nuk duhet rrim pasiv. Nuk duhet rrim me mendimin që Perëndia i di këto gjëra dhe ne ai po doj përgjigjet. Ai na bën thirrje që ne të lutemi. Dikush mund të thotë që unë nuk di se si të lutem, mund të jetë një justifikim tjetër, një pengesë tjetër për të lutur. Nuk di se si të lutem. Dishepujt i than Jezusit, Zot na mëson se si të lutemi dhe ai mësoi. Bibla na mëson se si të lutemi. Specifikisht disa tjerë mund të thonë se si do që unë të lutem, Zoti nuk do të përgjigjet ashtu si që dua unë, nuk do të me japë ato gjëra që unë do t'i kërkoj. Sigurisht që Zoti nuk do të japë gjërat si pas dëshirave tona, si pas dëshirave të mishit, sepse gjërat që kërkojmë si pas mishit nuk janë si pas vullnetit Perëndis, por janë gjëra që i kërkojmë për egon ton, për vetkënaqësin ton, por Zoti do të japë gjërat më të mira, që për momentin nuk do të duken të mira. Po janë më të mira për ne. Sepse ai është sovran dhe di gjithçka për ne dhe di dhe të ardhmen. Ai nuk do të jap gjëra që nuk janë të mira për ne. Do të jap më të mirat. Ka edhe shumë e shumë arsye që mund të shtojmë kësaj liste pra këtyre pengesave që na bëjnë të mos lutemi. Mund të nxjerrim dhe shumë të tjera, por si mund t'i kapërcejmë këto vështirësi? Çfarë duhet bëjmë që të jemi të suksesshëm në lutje? Shtrohet pyetja konkretisht. Çfarë do të bëjmë që të jemi luftëtar? Të jemi antar i shëndetshëm, luftëtar në lutje. Së pari, lutja kërkon disiplinë. Ne duhet të disiplinojmë, duhet të planifikojmë që të lutemi. Gjërat e mira nuk ndodhin vetvetiu. Nëse ne duam të arrijmë gjërat e mira, duhet të planifikojmë, duhet të disiplinojmë, duhet të këmbgulim. Për t'i realizuar, gjërat e mira ndodhen me punë. Letë mos mendojmë që lutja thjesht është diçka pasive, ose diçka që unë duhet t'a bëj kur të ndjej, se duhet t'a bëj, por duhet të vendosim t'a bëjmë. Ne, që t'ka përcejmë vështirësit në lutje, duhet gjejmë inkurajim tek fjala e Zotit për të lutur. George Mueller ishte një luftëtar i madh në lutje dhe ai arriti shumë për Zotin sepse ai ishte besnik në lutje. Vazhdimisht u lut. Por ai thot rrëfen në librat që ka shkruar se kur e ndjente zemrën e ftohtë ose kur e ndjente që duhet të lutej, ai merrte fjalën e Zotit dhe zhytej tek fjala e Zotit
duke lexuar fjalën e Zotit, duke medituar tek fjala e Perëndis. Dhe ai thoshte që në ato momente zemra e tij ngrohej dhe kthehej pra për të lutur. Ai nuk lejonte pra që zemra ta drejtonte, por ai e drejtonte zemrën e tij me fjalën e Perëndis. Ne gjejmë shumë inkurajim tek fjala e Perëndis që të lutemi, që të kapërcejmë ato vështirësitë në lutje. Nëse ne do të mënjanojmë fjalën e Perëndis, atëherë do shumë shpejt jeta jonë e lutjes do të bëhet jo e rregullt dhe do të marr fund, do të shuhet. Ne duhet fokusohemi tek premtimet që Perëndia na bën në fjalën e tij. Dhe ai na thot lutuni. Me fjalët e tjera, lutja funksionon. Nuk do të presim pra të marrim ato gjëra sipas dëshirave tona, por do të marrim gjërat më të mira dhe le t'i marrim me besim tek Zoti, ato gjëra që Perëndia do na jap. Që të mësojmë të kapërcejmë vështirësitë në lutje. Ne duhet të shikojmë në shembujt që kemi përpara nesh. Njerëz nga Bibla dhe njerëz jashtë Biblës. Duhet të lexojmë mbi jetën e tyre, se si ata veproonin, se si ata luteshin. Kemi shembullin më të madh. Jezusi është shembulli më i madh. Shpesh herë në Bibël lexojmë që edhe pse ishte rrethuar nga turmat, ai gjente kohë të lutej. Jezusi, biri Perëndis, lutej. Perëndia në mish, lutej. Sa më tepër kemi ne nevojë të lutemi. Ai që shkrimi thot nuk bëri asnjëherë mëkat, lutej. Ne që jemi të mbrojtur në mëkat, kemi nevojë shumë herë më tepër të lutemi. Shikojmë Mojsiun, këmbgulës në lutje, Samuelin, Danielin, Nehemian, Palin, Pietrin, Gjonin dhe shumë heroj të tjerë që vazhdimisht Biblia e përshkruan si njerëz që luteshin vazhdimisht. Ne do të shikojmë shembull të tyre. Dhe kemi edhe shumë shembuj jashtë Biblës. Shenjtorë jashtë Biblës që vazhdimisht janë lutur dhe ndikimi i tyre vazhdon edhe sot e kësaj dite. Në vendet ku Zoti ka përdorur. Duhet mësojmë nga jeta e tyre. Se si ata ja dolën, si George Müller që përmendëm. Ka edhe shumë arsye të tjera për të thënë se ne duhet lutemi, por do ta mbyllim me një histori nga vetë Bibla. Është një histori që e tregon Jezusi që për të nxitur njerëzit pra, për të nxitur dishepujt e tij që të ishin këmbgulës në lutje dhe këtë histori e gjejmë tek Luka 18. Tek Luka 18 Jezusi tregon këtë histori. Pastaj u tha atyre edhe një shëmbëlltyr për të treguar se duhet të lutemi vazhdimisht pa u lodhur. U tregoi pra një histori se duhet të lutemi vazhdimisht pa u lodhur. Duke thënë, në një qytet ishte një gjykatës që nuk e kishte frikë, nuk kishte frikë nga Perëndia dhe nuk kishte respekt për njerëj. Tani po në atë qytet ishte një grua e ve që shkonte tek ai duke thënë: "Ma jep të drejtën para kundërshtarit tim." Për një farë kohë ai nuk deshi t'ia dinte, por pastaj tha me vete: "Megjithse nuk kam frikë nga Perëndia dhe s'kam respekt për asnjëri, duke qenë se kjo grua e ve po vazhdon të më mërzit, do t'ia jap të drejtën. Sepse duke ardhur vazhdimisht do të më raskapit." Dhe Zoti tha: "Dëgjoni ç'thot gjykatësi i padrejtë. Vall, Perëndia nuk do të marr hak për të zgjedhurit e tij që i kërthasin ati ditë e natë, a do të vonoj valë të ndërhyjë në favor të tyre? Po unë ju them, sa i do të amarë hakun së shpeti, po kur të vi birë njëriut, a do të gjej besim bitok?" Çfarë nxiti pra nga kjo histori? Një gjykatë si pa drejt, dhe ne kemi shumë shembuj të tilë në vëndin tonë, fatkesisht të tilë, dhe një grua e ve që kërkon të drejtën. Dhe vazhdimisht kjo grua e ve këmbgulte për të drejtën e saj derisa gjykatësi ia dha të drejtën. Dhe Jezusi thot: "Vallë Perëndia, që nuk është si ky gjykatësi pa drejtë, që Perëndia është i drejtë, a nuk do të ndërhyjë për njerëzit e tij? Perëndia do të ndërhyjë." Prandaj Jezusi i thot: "Lutuni vazhdimisht, këmbgulni fort tek Perëndia. Thërrisni atij ditë e natë për të drejtën tuaj. Dhe Perëndia do të ndërhyjë." Është një histori që na nxit që të jemi këmbgulës në lutje.
Pra, dhe mos të harojmë, kur të vim në lutje, të vim me adhurim, të vim me përlëvdim, të përlëvdojmë Zotin, të vim me falenderim, të rrëfejmë mëkatet, dhe të vim me kërkesa specifike, me një list të bërë gati për të lutur, sepse ne harrojmë shpeshherë. Ndoshta kërkesa tona nuk e harrojmë, po harrojmë kërkesat e tjerëve. Prandaj duhet të shkruhen, të jemi specifikisht, dhe sa herë që Perëndia përgjigjet një lutje, mund të shkruajmë aty e plotësuar ose dhe do të shikojmë se sa shpejt do të mbushet ajo lista me përgjigjet e lutjeve nga Perëndia. Le të lutemi tani dhe pastaj do të ndahemi në grupet. Ati dashur Perëndi, ne të falenderojmë Zot për hirin tënd të madh dhe për dashurinë tënde. Të falenderojmë Perëndi dashur për fjalën tënde të mrekullueshme. Dhe lutemi Zot dashur na ndihmo Zot në dobësitë tona. Na ndihmo Perëndi dashur që në gjithçka dhe në çdo gjë. Ne o Zot të bëhemi luftëtar në lutje ashtu siç fjala jote kërkon prej nesh. Na ndihmo Perëndi dashur që të jemi këmbgulës në lutje, na ndihmo që të disiplinojmë veten tonë në lutje. Dhe na ndihmo Zot që të gjejmë inkurajim dhe nxitje tek fjala jote gjithmonë. Fjalë e cila na tregon gjithmonë për shtegun e jetës, fjalë e cila na tregon për dashurinë tënde të madhe, dhe për nevojën tënde të madhe për të lutur. Të falenderojmë o Perëndi i dashur që ti je besnik ndaj gjithçka dhe që ti kurrë o Zot nuk na braktis. Dhe ne rrëfejmë Perëndi se shpesh herë veprojmë në mënyrë o Zot jo të denjë. Shpesh herë harrojmë të lutemi Perëndi dhe shpesh herë i kryejmë lutjet jo siç fjala jote na mëson, por sa për të thënë. Rrëfejmë o Zot mëkatet tona përpara teje. Dhe lutemi na ndihmo Perëndi i dashur që të ndryshojmë, sepse fjala jote na thot që mos jemi vetëm thjesht dëgjues harraq të fjalës, por bërës së saj. Lutemi Perëndi që të jemi këmbgulës në lutjet tona për veten tonë dhe për tjerët Perëndi. Duke ditur që rreziqet janë të shumta dhe lutjet do të na shpëtojnë nga shumë rreziqe. Të falenderojmë edhe një herë për këtë mundësi tjetër që fjala jote na jep dhe na mëson Perëndi dhe na kujton. Dhe lutemi Perëndi beko gjithçka që mësojmë për fjalën tënde. Ne jemi çmuar të birit tënd, lutemi. Amen.